për të vjuar aktivitetin kriminal të shitjes të diplomave në Itali, Savino Cianchi, i njohur si Nino, për narko legjituizëm, vuri në zbatim krijimin e imazhit. Për disa muaj rresht në ish godinën e Qes Shpërndarja, ai nisi aktivitetin e tij duke reklamuar në media e po ashtu arriti të shkonte edhe në presidencë duke takuar ish presidentin Ilir Meta. Si pjesë të imazhit të tij mashtruese i diplomave sot në pranga, shoqëronte edhe këngëtarin e famshëm Albano Carisi. Emisioni Fact Check ka verifikuar në qoftë se selia e këtij universiteti vazhdon të jetë ende e hapur në autostradë. Siç edhe shihni në këto pamje, logo Wisdom vendosur dikur, sot nuk është më. Ndërsa Ministria e Arsimit në Shqipëri, pas publikimit të skandalit, ka deklaruar se ka nisur procedurat e mbylljes. Ministria e Arsimit dhe Sportit, lidhur me institucionin jo publik të arsimit të lartë, Kolegji Universitar Wisdom dhe aktivitetin e tij në Shqipëri, informon se Ministria e Arsimit dhe Sportit, bazuar në aktet nënligjore në fuqi të ligjit nr. 80/2015 për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor në institucionet e arsimit të lartë në Republikën e Shqipërisë, ka nisur prej vitit 2022 dhe në vijim procesin periodik të verifikimit të kontrollit të pajtueshmërisë së veprimtarisë të gjithë institucioneve të arsimit të lartë. Në vijim të këtij procesi për periudhën 2023-2024, Ministria e Arsimit, bazuar në dispozitat ligjore në fuqi përmes grupit të punës të ngritur për këtë qëllim me përfaqësues të strukturave përgjegjëse të ministrisë, Agjencisë së Sigurimit të Cilësisë së Arsimit të Lartë dhe Qendrës së Shërbimeve Arsimore, ka nisur verifikimin e pajtueshmërisë me aktet ligjore dhe nënligjore në fuqi të Kolegjit Universitar Wisdom. Pas procedurave të ndjekura në kuadër të këtij procesi dhe verifikimeve të kryera përgjatë periudhës së kontrollit në këtë institucion, në përfundim të tij, grupi punës në korrik të këtij viti ka përfunduar raportin final të kontrollit, duke konstatuar shkelje ligjore gjatë ushtrimit të veprimtarisë akademike, administrative dhe financiare të Kolegjit Universitar Wisdom për periudhën e ushtrimit të kontrollit, referuar dispozitave të ligjit nr. 80/2015 për arsimin e lartë dhe kërkimin shkencor në institucionet e arsimit të lartë në Republikën e Shqipërisë dhe akteve nënligjore në zbatim të tij. Bazuar në rekomandimet e grupit të kontrollit, po ndiqet procedura ligjore në lidhje me mbylljen e veprimtarisë akademike të institucionit jo publik të arsimit të lartë, Kolegji Universitar Wisdom. Nënvizojmë se ndërkohë Ministria e Arsimit dhe Sportit për vitin e ri 2024-2025 nuk ka certifikuar kuota pranimi për Kolegjin Universitar Wisdom.